Si fillim ka për mua jeta për si për gjithë emigrantët, ka qenë shumë e vështirë. Kur e larguar ti dhe si e larguar? Isha 19 vjeçë sa u martova. Mbas javë do ik në Itali, gjithë qef. Nuk është. Po. Shkoj domethënë gatë u mbyllëm ren. Më mirë ishte thash kur qesh në Shqipëri. Si kalova atë moment? Do të jetë shumë e vështirë. Një vit, dy vjet shumë keq, domethënë keq jo nga ana ekonomike. Po. Psikologjike. Psikologjike shumë, sepse vetëm ne ishim su. Me njërë. Po, po, të pak të ndiljem të njërësit të të. Brava. Edhe, do më thonë, vështirë. Po, me integrimin në punë, në momentin e parë që kemë britur atje, ke pasur të vështirë të integroheshe në punë? Kam qenë një vend Napoli, napolitan të janë shumë... Shumë shqiptarë. Bravo, edhe... Shqiptarë se zhduhet, në vajse. Po, edhe gjimon shumë edhe nga ana psikologjike, po unë nuk di shë gjuhën, e ishte problemi. Edhe, kër nuk di gjuhën, prapë vështërsi, basë kësaj ka një vit i kanë Torino, Alessandra quat, ati e mrapa fillova se edhe gjuhën, edhe unë jam tip që folë, nuk jam tip... Je vajze shkathët, pa tjetër.